sot ka gjithë zbatim formula që forca e bën fuqinë dhe ligje është elastiku? Po, e kemi thonë, dhe me thonë kjo, nuk du të ashtim i arrit Albin Kurtit, po më ka thonë Shpenda Ameti, po e thonë Mehmen, që 40 minuta na ka full Albin Kurti, që Ramizi kod drejt të forca e bën fuqinë. Më honë definicioni fizikës. Dhe të muajtë mledhje edhe... Në takime ty. Jeci tute. Në takime ty. Në ma ka thosh Shpendit, edhe do zyrtar tjerë të partijës të rejë Shpendit të kërukon, po dërso ligjë ose elastiku e këmë shpjeguë, shpjegoj sa herë të dojnë njerëzit. Një vepër, që është e denushme nga një vetë në 5 vite, pro, a që maj fortë, ose gjykoci si e nalë, me doshtë e nalë të një vjetë, të 2, të 3, të 5. Pro, është që elastiku, definicion që së në ma gërgosh, ata dikush me nënë që e kam gabim, po nuk është një cikur që këmë tonë forza e bafoqinë, e që fizikon dhe ose... E për ligje është elastiku, a ka mojtë na i kush mbledhje dhe rritash jo, me se di, qitu? Se di, po, dhe e komentojnë, po, kjo është sakë që këmë tonë në, sepse... Po ka po të vinë kryetarë këto definicione, këto përshkrimet të situatave të ndryshme. Dhe në ti e zotit, shtu që unë e plas ga jërë. Po e korë. Po është vinëve ka njerë vetë ju. Nuk i menoj gati. Na i na po në ti si na bo, po që po më vejtë, po të tregoj, si na i... A e ki plan me shkundeti? A je konë deti dhe rritaj? Nuk një më konë deti, një më konë e konë prek, një më konë grikë bësforit atje, ku ka dhu që është në gjithu bedejat, po nuk një më konë menaj mas 20 gushtit, sepse kam angazhime, shumë ta edhe kam agjin të adej me 20 gusht. Kur zakon ishë për shkollin deti? Unë në deti, jëm shku në Shqipëni ma shumë, tash nuk e di, tash mund të shkoj në e konë tjetër, për me mujtë me pëshu ma shumë, se në venet ku ko tash frekuentim madhë të njerëzve tonë, e ka ma problem se pëshime njëri shka me pëshu, edhe ka ma fështirë se e nëllë policja tje për t'i kitë, jenë të të kretorë, je konë bre t'i këtë, hajtë bre në zirë ma lejenë, se ma kanë morra, e ta prishtë, dhe ma honë se t'i sunë është mja në zirë lejenë, sa e ka registru me radar, radari u registru në qendër atja, i sënë e je kështu që... Po kokë si këtë kjesë ashtë prima që dhe që nga? Ose dhe për 10 euro të thirë, më kanë denu 10 euro, dëshmi thonë që biti baguj, shko baguj, hajtë, i ka nej. Po për me mujtë me poshu, nuk e di, po nështë ta i ku ma larkë. A mundët kryetari me bu menual telefonin edhe me uqetë su krejtë pëmket? Jo, nuk gudzaj, edhe me dash nuk gudzaj, nuk muaj. Prapë se prapë shqecim, a? Jo, shqecim, është.